Mirë Hoxha, Allah ju shpërblev për këtë përgjigje. Në ndërkohë pyetja radhës vjen nga një teleshikuese e cila ju pyet për mbulesën. Thot, dua të mbulohem, por nuk di se si ta bind vetveten. Ne lutim Allahun Azza wa Jall që Allahu të lehtëson të pranosh një urdhë të Allahut që është nder për ty. Allahu Azza wa Jall kur porositi gratë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, vajzat e tij dhe gratë e besimtarëve, ato ju përgjigjen Allahut shumë shpejt. Derisa përshkruhet në transmetim nga Aisha radhiyallahu ta'ala anha, ku zbritsit ajetet e mbulesët i ndajtëm funët tonë dhe u mbuluan më një herë. Për këtë arsye, si ta bindsh veten tënde, rruga më e shkurt për ta bind, kujtoje natën e vetmisë. Parat pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, jo rastësisht, na ka thonë, ekthiru min dhikri hadhimul ladhat. Shpesh herë kujtonja vetës juaj përfundimin e kënaqësisë, këqësive të dunjos, e ajo është vdekja. Përkujtoja ditën e vetmisë, përkujtoja ditën e qefinit, përkujtoja ditën e errësirës, përkujtoja një ditë kur do të jesh vetëm Allahun tënd. Krejt këta për rreth do të ndahen prej teje, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Tresen dhe njeriu në përcjellin deri te varri. Pasuria, familja dhe vepra. Di kthehen dhe të lën vend, vepra yte është që ngel me ty. Pyete veten tënde. Kush ke dëshirë të jetë me ty? Nëse ke dëshirë që të jetë mbulesa, është një adhurim më dështor. Është një adhurim më i madh, në veçanti në kohën e kohrat e sprovave që vepron një femër. Unë mendoj se xhihadi më i çmuar tek femrat është ky, mbulesa. Përjetimi i zhegut, duke kujtuar se zhegu i ahiretit është më i tmerrshëm. Kemi shumë hadithe për zhegun e ahiretit. Kemi edhe shumë hadithe për qëndrimin 50.000 vjet në kam, normal se koha është shumë e ngushtë që t'i përgjigjem të gjithë këtyre hadithe pejgamberit Allahut, po përfundimisht lutë Allahut Azza wa Jall që Allahu ta zgjeron gjoksin dhe ta mundson që të praktikojsh një sen që Allahu mbi 7 kat qell e ka zgjedh për ty. Këtë model Allahu ta ka zgjedh. Pra një i dashuri yt me ta pas zgjedhën një garderob, nuk do t'ja prish qefin. Si ke dëshirë, apo si ke guxim që Allahu tanë që ta ka zgjedh garderobën t'ja prish, lutim Allahun Azza wa Jall që Allahu që zgjeron gjoksin çdo vajzës muslimane që të bart mbulesën, të bandorim deri takimin me Allahun, atë ditë do të kesh probleme të mëdha. Mirë, faleminderit.